Ndodhemi në Marikaj Bashkiavor. Gjendja në të cilën ndodhen këto banesa është vërtet e mjerueshme, por më e mjerueshme është fakti se shumica prej këtyre qytetarëve nuk ka një vend ku të kalojnë natën. Shumë pak prej tyre kanë arritur të marrin një çadër. Fatkesia kishte shumë kohë që kishte rënë në shumë familje, dhe tërmeti ishte i fundit. E kam rregulluar vetë, kam hyrë borxh, jam 7 milion lekë borxh, plus se i kam bler, akoma nuk i kam lar edhe lekët që i kam bler 25 milion. Sa veta jetoni në këtë shtëpi? 3 veta, 2 fëmijë, çun dhe gocën paraplegjike edhe vetë. Me shkruar? Ka vdekur. Tër ditën mas çadrave, kap njërin, më në fund të sigurova. Se nuk deshë t'ja dinte njëri se kisha unë smurë apo jo. Edhe ai që ishte mirë deshë t'a mjetë për vete. Unë kërkoj që t'vej dorë tani, edhe për gocën, edhe t'na shikojnë edhe në neve se në ne traumatizun nga tërmeti jemi. Kjo zonje më shuar dje bëri të 40-at e të shoqit, ndërkohë që duhet të përballet e vetme me këtë sfidë të re që i ka sjell jeta, e të shoh teksa banesa e saj shkatërrohet dita ditës nga lëkundjet e tokës që s'kan fund. Kam so do me shpia, më ka pjasë më ena, më ka pjasë më ena kret, i pjak e ditëm jam vetëm, këllë me cikëm këtu. Nuk ka qenë kështu, për dita si vjene, shikat si një duhap. Rrugët e fshatit Marika i janë bosh, pasi shumë prej banorve të saj janë larguar nga frika e ndonjë tërmeti tjetër, ndërkohë disa të tjerë presin në çadra me shpresën se për ta do të kujtohet të dikush. Unë kam i fëmi 14 mujsh, nipin e vogël, edhe tjetër në kam 4 vjeç. Aty me çadër flejm, jemi 12 veta, gjendje skandaloze, tualet s'ka, ka për tra në epidemi. Por i lutemi shumë, të da vim ekspertët e huaj bashkëpunim në vetorët, dhe të në thonë dy lafe, banohet ose jo. Ta thonë të shkoj rrëth 3 vjetë, po 3 vjetë më kalla më të vogël, unë veç me shku në vërkë, ma mjetë për sezonë, pranoj që ma mjetë dhishë, që shku bamët, shpetoj kalla më jetë.